A di Çerçani, Ha? ishte zëvëndës kryeministre atëre, kishte qimen e faqet shumë të erët dhe vuaja shumë për t'i dhënë ndriçimin se stononte dhe dukej se kur ishte parojtur dhe njërë të trisnin vrejtje për saj pse. Po tirët nuk e dinin se dilte më erët. Që që duhet shkoja më për parat, vendosja dritat për atë. Isha Gjileshi që kishe një defekt në sy dhe duhet të mbaje mën nga cili kraje ka syrin e vënd që mos duke. Gjera tila kishe plë.